Lulet mbasi janë vendosur me shkas këtu. Nga se dhe motoja, planeti jonë, shëndeti jonë, për ditën botërore të shëndetit, lidhet fort me mjedisin. Ndaj edhe aktorët kryesor bën thirrje për vedisim. Ministria ka filluar procesin e hartimit të strategjisë së re sektoriale shëndetësore 10 vjeçare, ku do të adresohen dhe aspektet e përmirësimit të indikatorëve shëndetësorë të ndërlidhur me faktorët mjedisorë. Edhe nga Ministria e Mjedisit u tha se ky mandat do të ndërlidhet me punët të cilat ndikojnë në përmirësimin e shëndetit publik. Politikat e transportit të qëndrushëm dhe infrastrukturës miqësore ndaj mjedisit, zhvillimi i balancuar urban-rural, zhvillimi qëndrushëm urban si dhe rritja e mençur. E për krye epidemiologun Ase Ramadani, populata e Kosovës është mbrojtur me një mjedis të sigurt, madje edhe me një sistem shëndetësor të qëndrushëm. Ne do të radhitemi përfundimisht në sistemet shëndetësore më stabile që kanë qenë gjatë pandemisë COVID-19. Ky institucion u vizitua edhe nga deputetet e Komisionit për Shëndetësi, ku bëmë dije se janë mbi 800.000 vaksina anti-COVID në stok dhe të njëjtit bën thirrje për imunizim.